Kryenegociatori serb në bisedimet e Brukselit Borislav Stefanović komentoi marrëveshjen e arritur me Kosovën për prezantimin e saj në forumet rajonale. Ne nuk e kemi njohur shtetin e Kosovës. Serbia në fakt i dha jetë re rezolutës 1244 të Këshillit të Sigurimit të OKB-s dhe konfirmoi veten në skenën ndërkombëtare, deklaroi Stefanović në një konferencë për shtyp në mbylljet e raundit të radhës së bisedimeve me Prishtinën. Ai tha se marrëveshja nuk cënon kushtetutën dhe sovranitetin e Serbisë. Stefanović hodhi poshtë deklaratat e sekretares amerikane të shtetit, sipas së cilës marrëveshja do të çojë në njohje të reja për shtetin e Kosovës. Opinionet e Washingtonit dhe Prishtinës nuk janë korrekte, tha ai. Opinioni i gjykatës ndërkombëtare të drejtësisë konfirmoi se deklarata e pavarësisë së Kosovës nuk ishte në kundërshtim me ligjin ndërkombëtar, por nuk konfirmoi se shqiptarët kishin të drejtën e shkëputjes. Kosova nuk do të marrë konfirmim se mund të jetë e pavarur, por vetëm mund të marrë një copë letër nga një grup njerëzish të mbledhur diku. Ata natyrisht që nuk e mendojnë kështu, por unë mund ta kuptoj, deklaroi kryenegociatori serb. Stefanović shpjegoi se Prishtina në takimet ndërkombëtare do të prezantohet pa elemente paragjykues të shtetit, por me shënimin sqarues.